Të mbështesim edhe me buxhet gjitha këto projektet perandaluse, që mos kemi vetëm adresim të problemeve kur na ndodhin emergjencat, por mundësisht t'i perandalojmë, sepse dëmet që na shkaktojnë pastaj janë shumë më të mëdha se sa kostot që do këshim pasur në rast se do ishim investuar paraprakisht për t'i perandaluar. Kështu që do na keni mbështetje jo vetëm këtë vit, por edhe vitin tjetër për të finalizuar gjithë sa do na duhet për ta evituar njëherë mirë këtë problemin e përmbytjeve këtu. Faleminderit ministër. Realisht është një punë shumë e madhe që është bërë me kosta shumë të ulët. Tani ka kushtuar buxhetit shumë pak, realisht.